بس گمه تو سر بی ای یا ثانو کوششت ای سلمانو قدیری ای یا تیری سود یا سکمانی یا ویزم ارزن سود و نغراو او چت میریش کرسته ای مور مرثی این بو کنش پش ای کندری دو سر بی این پاک سای رادل ای پوشکا ای سلما آنی تی دریدی اشنات او تیسیان و دوشانی سلمانی و مروانی اتش کن آیل جا کن بشکی آیش گتی و پترام آیه بسن زودی یا مرسکا و رکیبی را بس آقا دوتمار بیرمی رازمت دراتی زیرین دراتی بسنی گراموشی تفلیم زوکا انس زوکا نهیتون بریشا دوری پرامیتی رجب پاسانی امیر جلیدی شابان عزیری رب بسوس عباس حسان Mysafir të nderuar, ju të pranishëm, shikues dhe bashkë pjesmarës të këti turneu madhështor të tetit me radhë. Po përfundon edhe një përkujtim nga më të sinqertit për vëllezërit tanë, Telin, Arbenin, Ndriçimin, Pajtimin, Ademin, Abazin, Hajredinin dhe të tjerët, të cilët nuk kursyen gjën më të shtrejt gjakon dhe jetën e tyre ta japin për lirin të cilën e gëzojmë të gjithë me sot. Janë këta heronjët më të devotshëm të kombit shqiptar, heronjët të cilët do të mbeten përgjithmonë në kujtimin tonë. Gjaku i tyre dhe amaneti janë porosia më e shtrejt të cilën në ilan ata. Amaneti të dërguar në vend apo jo. Pas 17 ditë garash, kuptohet në frymën sportive ku morën pjesë dikurrat 42 ekipe, do të bie sante si pari i këtij turneu për të vazhduar prap, kuptohet me ndeshjen finale mes dy skuadrave të cilat patën më së shumti fat ekipet e Patincit dhe Abazakës. Falënderimi shkon në adresë të organizatorit, komunës së Qajrit, shikuesve, sponsorëve dhe të gjithë atyre të cilët dhanë kontribut për jetësimin, po them edhe njerë të këti turneu për kujtimor. Para se të përgatiten ekipet finaliste, kam derin që të ftoj kryetarin e komunës së Qajrit, zotë Rizet Legjilin, të merë fjallën e rastit. E kur është në pyetje komuna e Qajrit, ajo vazhdimisht ka qenë dorë e zgjatur e aktiviteteve dhe sportisteve shqiptar, ku do që janë mbajtur ato. Sa të kryetarë dhe rrëmë. Me rrëmë a qëshën, sonde të rrëmë e të kryetarë në komunës e së dëmisionë, dhe shtarë asë të që në të kryetarë në shtarë e të kryetarë dhe ka posë para syse ljurën një ekipë që gjemë nga Qajrit dhe një nga së dëmisionë apo Patinë. Po para një që nga Sazaj, nga Sazajku, të të nërëmë që shkrujemi kështë, pra kështë shumëtë, kështë shumëtë, në lejtë e ata të të tjerë, në shkrujë të tjerë, të të në të vëmëmë, në dërësëmë, të aktivitetë, se se nga të dërësëmë, në të rrimë, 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 në të rrimë,
Ndërsa tash ftoi Hoxh Bekir Alimin, luftëtar dhe shok i ngusht i dëshmit i dëshmorëve, të cilëve u apostojmë këtë turnir, po ashtu të merë fjallën e rastit dhe të përshëndetë këtë turnir. Oh,
Rabbi, be tall,
دمته في شباك Thank you.
Što je odreda pošto što dobro teki na ljubici dok je tebe tebe da ste znači što je odreda. Hey, hey.
çane kaloya menani bunore kiş o bose.